Flet ekskluzivisht për Report TV Gazmend Jakupi, shqiptari nga Kosova, pronar i servisit në Gjermani, ku Nikol Sherniku vodhi targat që u përdorën nga autorët në atentatin tek rruga Don Bosco. Në një bisedë telefonike, Jakupi tregon se i dyshuari për lidhje me Ervis Martinajn është parë nga një punëtor i servisit duke marrë targat që u vendosën në makinën e përdorur në atentatin tek lokali i Fatjon Muratit në Tiranë, ku vrami Moza Paja dhe u plagosën 6 persona të tjerë. Ai ka ardhur për të blerë makinën e servis dhe i ka vjedhur targat në oborrin ton. Targat që dalin nga përdorimi ne i mbledhim në një vend dhe më pas e shesim për hekura për t'u shkrirë. Nikol Sherniku ka ardhur një ditë me një shok të tij në 2020-ën dhe unë nuk kam pasur makinë për të shitur atë kohë. Brenda i ka parë targat në një qoshe ku ne i mbledhim dhe një punëtori im i Siris e ka vërejtur. Unë nuk kam qenë aty, por më vonë më ka treguar punëtori sirian që ka punuar për mua 3 vite se diçka ka marrë me shumë mundësi targa dhe në fakt kështu rezultoi. Sherniku, i cili mori targat që t'ja sillte Ervis Martinajt në Tiranë, nuk ka qëndruar më shumë se 20 minuta në servisin e Jakupit. Sherniku ka ardhur vetëm një herë, unë dhe nëse shoh nuk e njoh. Në bazë të asaj çfarë ka treguar punëtori, 2 ose 3 targa ka vjedhur. Nuk jam i sigurt për më shumë. Ka qëndruar 15 deri 20 minuta në servisin tim. Gazmend Jakupi thotë se Nikol Sherniku nuk e ka takuar asnjëherë. Policia e Shqipërisë na ka gjetur në bazë të targave, ajo që është përdorur në krim ka qenë në emër të një punëtori ton. Sistemi në Gjermani është sipas rregullave dhe targave të tilla, i hedhin pasi dalin nga përdorimi, por pothuajse të gjithë serviset e makinave në Gjermani i përdorin për t'i shitur për një mëngjes me punëtorët. I keq ardhur për ngjarjen e rënd, Jakupi thotë se tashmë bën kujdes të shtuar. Më vjen shumë keq për ata që janë plagosur dhe humbur jetën në Tiranë. Prej kohës që jam informuar për rastin nga policia e Shqipërisë, jam më i kujdesshëm. Targa të tilla i mbaj të fshehura. Targat e makinës që vodhi në Gjermani RE-HZ-112, Nikol Sherniku i solli në Shqipëri ndërkohë që një punëtori shqiptar të servisit në Gjermani i kishte thënë se po i merrte për Ervis Martinajn, të cilin e thërriste me nofkën shefi. Ato i përdorën në 12 mars 2023 në atentatin ndaj lokalit të Fatjon Muratit, ku mbeti e vdekur me Moza Paja dhe u plagosën 6 të tjerë, ndërsa Nikol Sherniku u la në arrest në Burg nga gjykata për ndihmë ndaj autorëve të ngjarjes.